nuk do të ishte bashkëpunëtori më i afërt i amerikanëve pas vdekjes së Mithat Froshit. Ishte rekrutuar nga CIA, thuhet. Po, ishte rekrutuar nga CIA, pra. Ta mund ta quajnë çysh doin, po mendoj, po ishte më i besuari. Na tash i kemi dokumentet e CIA të publikuara dhe mund t'i lexojmë të gjithë. Ati ishte në veshur masakrin që kanë bërë komunistët me 4 shkurt vitit 1944. E ishte në veshur Gjafer Devës. Nuk ka asnjë fakt i cili dëshmon involvimin e Gjafer Devës përveç dëshmive nën torturë të vllajit të Gjafer Devës, të cilin e kanë vrarë nën torturë. Në debatin që keni pas me Arben Puto flitet ndryshe. Kasmin për këtë pjesë, pra. A kemi dëshmi për masakrin? Arben Puto thotë 86 veta. Megjithse prokuroria e kohës, që është botuar në gazetën shqiptare nga kjo gazetaria se tashmiku tash Gilmona Bushati, është komplet proces verbali i botuar i prokurori kohës i cili e trajton çështjen, mundohet me gjithë të po mdoj me gjithë shkaqet edhe me zbardh rasin, por vetëm duhet t'ju them, rase si ky, si masakri ka të shkurtet, në Serbi, në Bulgari, në Rumuni, me skenaret të ngjajshme, kanë bërë komunistët, duke hedhur fajnë pushtetit, dhe kanë bërë mbi një shtres të cilën potencialisht e kanë logaritur që do të kenë ata rekruteri. Pse do vriste Gjafer Deva, familie jo komuniste, kur kishte sa dush komuniste.